Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë. Do të ndjekim disa kronika të cilat i kemi përgatitur për këtë emision. Kronika e dytë ka të bëjë për njohur pak edhe personazhet që kanë qenë të përfshira në këtë ngjarje. Ndjekim pra kronikën që flet kush ishin individet e përfshirë në këtë ngjarje dhe më pas rikthehemi me të ftuarit. Nëntë plumba dhe tre pistoleta janë gjetur brenda lokalit Monopol në Ish Blok nga policia. Gota të thyera, dyshemeja me gjak dhe klientë që fshiheshin pas banakut ishin këto pamjet me cilët u përballën hetuesit kur pan kamerat e sigurisë. Njëra nga pistoletat i përket Fabiol Gaxhës, që mbeti i vrarë, ndërsa dy të tjerat po ekzaminohen. Por kush ishin gjashtë personat që u përplasën me armë? Ervin Mata është i dashuri Elvana Gjatës, fakti që ati i ngacmuan të dashurën bëri që të niste sherri. Ervin Mata është një emër i njohur, ai dyshohet se mund të jetë përfshirë në aktivitet kriminal, por asnjëherë nuk ka qenë i dënuar apo i arrestuar. Ervis Martinaj, 36 vjeçari i akuzuar për vrasjen e Antonikat në Linz 2 vite më parë. Martinaj i shpëtoi akuzave dhe u dënua me vetëm 1 vit e 4 muaj burg. Ervis Martinaj zotëron 2 kompani bastesh në Shqipëri. Ai është akuzuar edhe për disa ngjarje të tjera në kryeqytet, por që nuk është vënë në pranga asnjëherë. Mervjol Bilo është pjesëtar i forcave komando të Zallherrit. Ai dyshohet se ka ekzekutuar me një plumë në kokë Fabiol Gaxhën, truprojën e Ervis Martinajt, si dhe plagosi këtë të fundit bashkë me Elion Haton. Mervjol Bilo është një qitës shumë i kualifikuar dhe pjesë e forcave komando. Mervjol Bilo ishte shok me Ervin Matën. Fabiol Gaxha është truproja e Ervis Martinaj. Gaxha i qëndron të gjithmonë pranë Martinaj dhe ata shiheshin shpesh së bashku. Fabiol Gaxha i përveç se ka ngacmuar Elvana Gjatën, të njëjtën gjë dyshohet se e ka bërë edhe me Oriola Marashin. Elion Hato njihet edhe me emrin Laert dhe Esmeraldo, i akuzuar për 2 vrasje në Shkodër, por çuditërisht sot është i lirë. Hato ishte shok i ngushtë i Ervis Martinajt. Fabiola Lushi, i treti i shpallur në kërkim, nuk rezulton me precedent të mëparshëm kriminal, por ishte shoku i ngushtë me Ervin Matën dhe Mervjol Bilon. Pikërisht ky i fundit është personi që dyshohet se ka bërë ekzekutimet, 1 vrasje dhe 2 plagose, duke qitur 9 fishek nga arma e tij. Të paktën nga informacionet edhe të Ministrisë së Brendshme, të Brendshme dhe të Mbrojtjes, rezulton se nuk është arma e gardës, pra që ka qelluar pikërisht në mbrëmjen e djeshme. Por le ta ndiejmë edhe një material të fundit se kush ishte komando që qelloi mbrëmjen e djeshme në kryeqytet duke lënë 1 të vrarë dhe 2 të plagosur. Në hetimet për vrasjen e ndodhur mbrëmë në Ish Blok është përfshirë edhe policia ushtarake. Burime nga Ministria e Mbrojtjes pohojnë se për efekt të hetimeve intensive që po zhvillohen, është kontrolluar në garnizonin e ushtarit të forcave speciale, Mervjol Bilo, i shpallur në kërkim. Të njëjtat burime kanë sqaruar se arma e tij personale dhe pajisjet e tjera ndodhen në garnizone palëvizshme. Po ashtu edhe arma Glock nuk përdoret vetëm nga ushtria, por edhe nga policia. Burime për Report Televizion konfirmojnë se Mervjol Bilo është specialist gjenio në batalionin e forcave komando të Zallherrit. Bilo ka qenë 3 herë në misionin në Afganistan dhe ka kaluar të gjitha testet profesionale me rezultate maksimale. Efektivi komando Mervjol Bilo, që vrau mbrëm truprojën Ervis Martinajt, sipas gazetarit të Report Televizion Artan Hoxha, është pjesë e beretave të kuqe, njësisë elitë. Bilo sapo ka konstatuar se Gaxha ka armë, ka hapur zjarr ndaj tij. Këto pra kanë qenë 2 kronika që na sonë në vëmendje edhe njëherë kush ishin personazhet. Qyno, atëherë përse përket edhe momentit të organit akuzës, kur pritet të ketë një vendimarrje në lidhje me 2 personat e arrestuar? Tani, një vendimarrje pritet që nga një dita e nesëme pritet që 3 prokurorët e qësjes të marrë një kontakt me 2 personat e arrestuar. Në dijenin time, i vetëmi person që komunikon dhe flete është shetasi Ervis Martinaj, ndërsa shetasi Elion Hato nuk është në gjendje shumë të mirë. Nuk është në gjendje shumë të mirë, po? Nuk është në gjendje që të komunikoj dhe të japë sqarime se çfarë ka ndodhur realisht në atë lokal. Dua të saktësoj diçka, Denis, që në kronikën tuaj përmendet që Ervis Martinaj ka qenë i dënuar, por realisht ai ka qenë i dënuar nga shkallë e parë edhe për organizim të lojrave të fatit, ndoshta edhe avokatit më korrigjojnë nëse do jam gabim, dhe për akuzën e moskallëzimit të krimit për rastin e vrasjes së Antonikat në Linz. Të dyja këto akuza me vendim të formës së prerë të gjykatës së apelit kanë rënë, janë pushuar. Dhe nuk mund të akuzojmë realisht me dënime apo masat ekstreme persona që sot e kësaj dite janë të pafajshëm me vendim e gjykata, pavarësisht se çfarë kanë bërë dhe për çfarë janë akuzuar nga prokuroria. Të qëndrojmë te rasti konkret dhe të pyetja juaj.
Brenda 5 ditës prokuroria e Tiranës ka fatin që të studioj materialin e cilë nga policia e Tiranës. Po. Më pas të njoftoj edhe palët mbrojtëse. Sigurisht të njoftoj edhe vetë personat e arrestuar dhe më pas të procedoj me kërkes për caktim masa sigurimi në gjykatë e Tiranës. Unë nuk jam djenis se për çfarë konkretisht i akuzon prokurorit Tiranës, për mos kallëzim krimi, për arrëmbalje pa lejë, për vrasjen në tentativë. Deri tani nuk ka një akuzë të regjistruar. Zyrtarisht nuk ka një akuzë zyrtare për ta persona. Prandaj nuk jam në gjendje që ta them. Por që kjo është situata që do veproj më tej prokuroria me kërkesën për caktim masës sigurimi. Pastaj do jetë gjykata ajo që do vendos nëse ta persona do vijojnë të qëndrojnë në kushte, pra do qëndrojnë në burg në kushte spitalore apo do qëndrojnë në masa më ekstreme, pra në burg. Elton, ka është folur në media edhe thashë theme, po do doja një qartësim nëse ke informacion që ka pasur edhe persona VIP të tjerë në atë lokal, përfshirë këtu dhe deputet. Është e konfirmuar? Sigurisht, sepse në atë orar kur ka ndodhur, faktikisht është orari kur zona e bllokut, që për mua është zona e ke informacion që ka pasur edhe deputet aty? Po. Ai lokal frekuentohet, ai lokal dashit është dhe dëshmitar apo jo policia duhet dëshmoj. Kështu që nuk është deputeti një qytetar që është mbi ligjin. Mos përpiqemi të politizojmë çdo çështje që ndodhet. Ke informacion ka pasur deputet apo jo? Sigurisht që ka pasur. Pjesa më e madhe e personave që kanë qenë aty janë marrë në pyetje gjatë mbrëmjes së djeshme, edhe sot në mëngjes janë marrë. Pjesa më e madhe sigurisht si dëshmitarët në Shqipëri që dëgjuam krispa, por nuk pam se çfarë ndodhi sepse gjithçka ka ndodhur për 5 sekonda. Sigurisht që është pyetur edhe se bebi Sherrit, që Shershe La Fama, është prej e famshme, qendra e Sherrit është femër, është pyetur edhe vetë këngëtarja Elvana Gjata sot. Po, çfarë ka deklaruar? Ka deklaruar që nuk ka qenë në dijenit të këtij takimi, pasi edhe vetë ajo, në të dhënë dhe mja, si që thashme për para, nuk ka qenë në lokal. Pra nuk, edhe ajo ka qenë e pa qartë se për çfarë ka ndodhur realisht e gjithë kjo. Dua të shtoj diçka që mbase mund të bije në kontradikt me atë që thot avokati, që gjithçka ka qenë rastësi dhe gjithçka dhe vetë klienti i tij Ervis Martina i ka qenë rastësisht në atë lokal dhe ka hyrë për të ndarë Sherrin. Unë shpresoj të jetë kështu faktikisht që ai të ketë ndihmuar për të ndryshuar konfliktin, por më pas është qelluar nga komandoja i ushtrisë. Realisht nuk dua ta besoj të versionin që thot avokati. Megjithsa i mbron të drejtat e Ervis Martinait. Po normalisht avokati atë punë ka, po cili është versioni juaj që bien kontradiktim me qëndrimin e avokatit? Nga një arsye shumë e fortë jemi që përse pikërisht ata persona shumë të përfolur mediatikisht në kanale policore, në gjykata, në prokurori, kudo, nëpër lokale, kafane, janë mbledhur pikërisht në atë orar, pikërisht në atë vend. Kemi persona që rrinë të gjithë me armbajtje, me pistoleta në brez. Ai në Shkodrës, dërru 20 vjetë, ka vërkat. Ai, për shumë mund të themë, si që për e përmendë dhe zoti Havari, Elion Hato. Po, person i plagosur. Person i plagosur, që sot nuk dhjetë nëse do vi, ishalat jetë shumë mirë dhe të jo, për tuaj, qëta për në Shkodër, ka kryer vrasje në Shkodër. Elion Hato është një person shumë i rrezikshëm. Ka marrë pjesë në një ngjarje shumë të rëndë, paka shumë e njëjta, pra në dinamik e njëjta ngjarje siç ka ndodhur sot, ka ndodhur në 2015 në një lokal në Shkodër. Janë përplasur me armë identik. Pra dy grupe janë përplasur me armë dhe kanë qelluar njëri tjetrin. Pikërisht në këtë ngjarje ka mbetur një person i plagosur që mos përmendem emrin sepse. Por sigurisht ka mbetur edhe një person tjetër i vrarë. Gjatë hetimeve, më lërë ta sqaroj, gjatë hetimeve që ka kryer prokuroria e Shkodrës në atë periudhë, është konstatuar se ky person nga ambientet e burgut të Fëshkrujës drejtonte persona të tjerë për të kryer ekzekutime me pagesë. Dhe më konkretisht, Elion Hato në IEVP në Lezhë ka kontaktuar me, siç është informacioni po ta lexoje, me të pandehurin Osman Malja, ku i ka kërkuar vrasjen e shtetasit Agron Terolli. Agron Terolli është ka qenë mjek në atë periudhë, radiolog në spitalin e Shkodrës. Konkretisht, sipas prokurorisë, në datë 24
i 7/2015 është dërguar informacion me shkrimin e oficerit policisë gjyqësore Fadil Hotim nga territoria e Qarkut Shkodër ku informonte prokurorin lidhur me faktin se kishte marrë DNA për kryerjen e një vrasje me pagesë. Konkretisht, okay, që të kalojmë te konkluzioni, se mos mund ta lexojmë gjithë komunikatën. Po, pra po thua një person me rrezikshmëri kaq të lartë. Një person me rrezikshmëri kaq të lartë. Po. Lëviz me këta, prandaj që unë nuk e besoj që të gjithë janë me rrezikshmëri, që të gjithë janë të fuqishëm ekonomikisht, që të gjithë janë me precedent penal. Pra, do të jetë një rastësi shumë e madhe që të gjendeshin në atë moment të së bashku. Do ishte shumë e madhe që ta të ishin pikërisht në atë moment edhe të fillonin West, pasaj të qëllonin njëri tjetrin. Është një rastësi... Personi që ju përmenda, Elion Hoti, është akuzuar nga Prokuria Krimit të Rënda me prevrasje, është kërkuar nga Prokuria, më falë, nga Prokuria Shkodrës, 30 vite burg, dhe disa ka qenë dënimi i këti personi? Që ka dhënë? Vetëm 4 vjetë burg. E ka bërë këtë dënim apo ka dalë? Po, sigurisht që e ka bërë, okay. Në dy shkurt, në dy shkurt, 2018... Ka një logik qoftë dhe gazetareske, qoftë dhe qytetare, që shumë rastësi në këtë ngjarje. Si e justifikoni ju? Historisë me rastësi ose me lidhje të gazetarë që bënë logik me pa? Ose marrëdhënie ose akuzat policisë pa? Në pjesën dërmuese të rasta janë shumë larë nga e vërteta. Po tregoj vetëm dy raste me qenë se fillojt me Vis Martinin, fillim kush është Vis Martini. Pa? Aktualisht si që rezultoj e tha gazetarët dhe nuk po një më tutje, ai nuk ka asë një denim në Shqipëri aktualisht, sot është personi pa denim. Të fillosh edhe për ngjarjen e Lizës, më duket se ka një ndënim. Jo. Është sqaruar, është punësuar juridikisht, është i pafajshëm. Është arrestë policeske për të bërë atë përgjigje një grupi ose grup të strukturuar kriminal. Është shumë larg nga kjo pjesë. Do të thonë qytetoi, nuk mund ta thotë këtë asnjë gazetar, asnjë polic, aq më pak asnjë prokuror. Duhet të thotë gjykohet dhe të vazhdojë me tutje. Për rastin Linës Kocsa për të treguar këtë pjesën, për fatin e mirë të prokurorisë për të zbardhur ngjarjen dhe të atyre që në përfshin në ngjarje, aty ka qenë gjithë ngjarja e filmuar. Hetimi ka qenë shumë i lehtë, sepse gjithë ngjarja që ka ndodhur në Linz ka qenë e filmuar me kamerat të lokalit. Po. Dhe ajo që është e zbardhur totalisht, çdo rol dhe çdo qëndrim dhe çdo veprim i Elvis Martinit është i qartë fare, pa patur nevojë për të marrë dëshmitar ose për hetime me hamendje ose të diskutueshme. Unë nuk thash dhe nuk di për asnjë të tjerë se psi ka qenë në lokal. Po. Nëse kanë qenë rastësisht, nëse kanë shkuar për të konfliktuar, dhe kanë është një pjesë tjetër. Unë thash që Vis Martini në lokal e Monopol, Dje? Në qëfar ore ka qenë rastësisht? Nëse mund nga jepi një përgjë. Disa minuta para ngjarjes. Dhe më thonë, duhet këtë hy, jo më shumë se 10 minuta. 10 minuta para ngjarjes. Ka qenë një shëqurë me prënare lokalit, po? I cili sa pa ka një shishe verë, ka patë një kohet verë që s'ka vitas, dhe më thonë, akoma s'ka. Po mund të konfirmohet këj variant të avokat? Po natyrisht që konfirmohet. Pra, konfirmohet, kur tem konfirmohet, a ka prova, sepse sot ajo që është rëndësishme për opinin publik, më tepër se fjala është prova. Ka një pamje që ka hyrë dhe shoqëruar me pronarin e lokalit? Këtë nuk mund t'i them, sepse sa për tash parë, duhet të ketë kamera nga jashtë që të regon kohën kur ka hyrë, me kë ka hyrë dhe si ka hyrë. Po. Ka dëshmitarë në ngjarje që të regon se ku ka qenë i ulur dhe cilat kanë veprimin e të ti. Po. Ka njerëz që kanë qenë përfshirë në shërbë dhe me tregu se sa i përfshirë ka qenë kënë shërbë dhe si është nodhur për balë ose si është plagosur dhe për qërë shkafë. Avokat, të rëthane janë farë qarta. Doja të dhja kush nga personat... Sepse nuk është një pjesë e cila Denis. Ka nodhë pa persona, pa dëshmitar dhe pa njës. Po bjem në një kurs këtu në këtë emision, avokati është në të drejtën e ti. Të gjitha unë jam dakord 100% me avokatin. Në qëse do fillojmë të meremi me timin vetëm të njaris. Në kuptimin është i pa fajshëm kjo, është i fajshëm kjo, sështë i fajshëm kjo, e tjere, ne jemi duke bërë asgjës. Sërë dhe tyra jonë. Jemi duke bërë asgjës. Jo, ne po flasim edhe për njarën, po do flasim edhe për pyetjen që kam gritur një pyetje. Nuk mund të këthemi. Kam gritur një pyetje. Poli, vrasje në ishë bloka rezikon një luft të rej band ashtë nesër. Pikërisht. Dhe kjo është tema. Nuk duha të quaj band asë njërën asë tjetër. Po unë mund të them vetëm këtë, sepse na dëgjoj njërës. Njërësit jetoj në Tiran. E din kush është Elvis Martini, pavarësisht se çfarë thot prokuroria dhe gjykata jonë, e din dhe kush është sidomos Mata, e tjere.
Në qoftë se do të tregojmë, të flasim, mos mbulojmë mbrapa gishtin, të flasim të vërtetat si ekzistojnë, unë e prisja këtë ngjarje, jo këtë ngjarje konkretisht, për plasin e këtyre institucioneve. Po pse e prisni? Unë prisja këtë presë, edhe më të rënda. Po pse? Sepse situata në Shqipëri ka arritur në atë pikë që grupe të caktuara, nuk po them as kriminale, po them biznesmen, sepse neve këtu çdo biznesmen që përfshihet në një ngjarje na del o kështu o ashtu. Domethënë këtu është ndërthurur biznesi me botën e krimit. Dhe më e keqja është që shteti, strukturat e shtetit, veçanërisht policia, sepse prokuroria edhe gjykata kanë qenë janë për përlidhjet e fundit në prag të kësaj dhe unë nuk merr fare me atë pjesë. Edhe nuk kam asnjë lloj besimi as për drejtësi, as për mos drejtësi, nuk e di çfarë do bëjnë. Kurse ajo që më shqetëson mua është që këtu ka rënë shteti. Shteti është vënë në shërbim dhe këta janë trimëruar aq shumë këta lloj biznesmenësh, këta biznesmen, të cilët jo vetëm e kanë blerë. Lojrat e fatit janë perandoria më e madhe në Shqipëri e lekëve kesh. Nëse merr 10-ën e bizneseve të mëdha në Shqipëri, asnjë nga ata biznese të mëdha, duke përfshirë edhe Vodafone etj., nuk ka aq para kesh sa çka kanë bizneset e lojrave të fatit. Se është lloj biznesit aty lloj. Në gjithë botën, gjithë kompanitë që kanë para kesh janë kompani të cilat e kanë shumë të lehtë. Po, atë e kanë shumë të lehtë, të kapin çfarë duan. Përplasje djeshme ishte përplasje interesash në fushën e biznesit apo çfarë? Jo, unë do ta shikoj në këndë vështirë tjetër. Nuk kam informacion për këtë të fushës biznesit. Di që janë të ndërthurur. Di që janë të ndërthurur. Çdo thotë ndërthurur. Dhe është tjetër gjë se bepi mund të ndodh një pikë ujë e ashtu godën. Mund të jetë ngacmim për Elvanën, mund të mos jetë etj. Nuk nxjerrin pistoletat për Elvanën. Sikur çfarë tjetër ishte nusja e tij etj. Ata janë aq që kanë kaluar aq gjëra, sa që nuk mund të ekspozonin veten atë farë mënyrë, sepse është një dobësi. Unë besoj gjallë në botë Ervis Martinaj të ketë qenë i ndërgjegjshëm, domosë të ketë vajtur me ndërgjegje për të krijuar atë sherp. Për këtu jam dakord me avokatin 100%. Sepse është biznesmen i madh. Kaq. Pastaj se çfarë, si qysh tek unë nuk e di. Pra bie brenda si e parajgjikon. Jo, e kam fjalën që nuk, kushdo që të ishte nuk, sepse ato janë, vërtet si janë studentësh, por nuk janë si janë as të krimit organizuar, këto lloj historish, apo jo, kolonel, bjem dakord. Kështu që... Unë bjem shumë dakord, me të njështë e përparim kabo i profesor. Mari Martin, Mari Martin, nuk ka vendim gjykate e retirë, në qëse do flasim kështu, do më thënë s'ka vendim gjykate, as duat të mbroj, as nuk e një fare. Por di që mediat, policia, etj., ka qenë shumë mirë. Që në kohën e operacionit Marzia e fundit. Ka kërcënuar, këtë e kam të sigur, ka kërcënuar komandantin e Shqiponjave. Është hapur që është bërë kallëzim, nuk e di avokati, apo është bërë kallëzim në prokurorë. Petrit Fusha e ka mbyllur për një javë. Çështja e tij. Engjëllosh Avdyli vajti se i dha urdhër Tahiri, pavarësisht lojrat që bënte Tahiri, se pati dhe viktima më vonë, që bloko këta se do të qlirojnë. Ta blokoj Ervisin për Polin, a Ervisi e merë në telefon dhe i thot, zotëri ti i klargoj që atu i thot, sepse është përna ime. Këj i thot kam urdhër, sepse ishin 12 milion euro atërë të sekuestruar, gjoj, ajo operacion i fanshëm i Marzis. Dhe qëfar ndodhi? Unë byllë. Tani, të gjithë këta, matajt, e dini juve kush e ka bërë Ilindjen Urbane? Rilindjen o gjithë parat, miliardat që janë edhur që mburet e diramat, të Rilindjes Urbane. Fondacioni Shqiptaro-Amerikan, i familjes Mata, i Ervis Matës. E kupton, Korçën, pazarin e Korçës, pazarin e Tiranës, Beratin, Gjirokastrën, Krujën, etjera. Ti bën pyetjen, kishte politikan në lokal? Apo s'kishte? Çudia do ishte po s'kishte. Po më ta themi kush ishte? Çudia do ishte po s'kishte. Dëgjoj në praninë e këtyre se këta janë mbi politikanë. Se ne kishim rastin e Gjisjeles. Politikanët i kërkojnë Gjisjeles së shkret që të thotë versionin fjalë për fjalë. Ku është? Ku është? Tani ne kemi drejtë i kërkojmë politikanëve. Troje Gjikundi, nuk e di ku është. Tani çfarë ndodh? Ndodh që policia e ka ulur kokën. E kemi diskutuar në këtë studio edhe herë të tjera. E ka ulur kokën dhe nuk ka asnjë lloj motivi më. As të zbuloj, as të punoj, as ashtu. Del, Fatmir Xhafa edhe thot, përgjigje për një ngjarje kaq të rënd, i jep thot, ja, do kemi pas se Fatmir Xhafën, po të kaloj tek zoti Avari. Shqetësimi im është që ka rënë shteti, dhe tani. Do ta diskutoj, po bëhet tek kjo ngjarje. Dhe këto, kjo lloj rënje shtetit të krijon këtë situatë, që Okej.
Ata janë njerëz të armatosur në mes të bllokut, më kupton? 200 metra afër ministerit. Je pak kontradiktor. Nga njëra anë thua janë biznesmen shumë të mëdhenj, nga ana tjetër janë njerëz të armatosur. Po janë me letra janë biznesmen. Biznesi me armën sikur nuk shkon apo shkon. Po pikërisht, po kjo është shqetësimi i fortë. Çfarë kemi të bëjmë në këtë rast? Kemi të bëjmë një përplasje grupesh biznesmenësh apo grupe të nivelit krimit, sipas jush? Sigurisht thash më parë, un tash për vete nuk bëj hetimin sigurisht në të fragmentizuar të rastit. Unë, në eksperienca ime sigurisht, tu s'kemi të bëjmë me ca profesorë aty që janë ngurmulluar, kemi të bëjmë me njerëz me probleme, me precedent penal. Të gjithë në kompleks. Përfshi këtu dhe atë të forcën që ka ikur që është fshehur. Ai ishte në kërkim aktualisht. Ai trimi, po të ishte dorëzoja e policisë, mori vrasjen kushte vetëmbrojtje, ku dimun frika, të gjënë edhe atë pistoletë ku e ka marrë, e ka atë shtetit, apo e ka atë grabitur, apo e ka patë në një tjetër aty, unë s'kuptoj akoma që këmërën dhe ky i... Elvis Matë. Kur doni? Elvis Matë. Bukur për... Edhe Elvis Matë është në kërkim. Një sekundë. Po e në biznesmen, po e që nuk dorëzoj? Po një sekundë. Të gjithë këta persona... Ky është biznesmen. Ja të lutëm, letë kërështë. Edhe Fabiola Lushi, që ishte me Matë sigurinë në Resnëburg në kërkim, pra Bile unë këta si kam gjurë se e emar se smerë me këto punë. Ta? Ashtë, dhe përsh policia që ka informacione, ndoshta gazetarë, poli përshme dhe një informacion që të rëndësishmë këto investime që ka bërë kë Elvisi për linje urbane, këtë gjitha të që unë nuk i di, sigurisht. Unë e shohë në aspektin eksperiencë profesional. Këta nuk janë një spajqësorë. Pikë, tu mbyllet. Së janë, nuk janë rastisht aty. Ska në rrësisht aty, asa i polici lejës, asa i durësit, e tjera, ajo, unë e përjashtoj rrasin e këndëtares, dhe nuk është ka qilet problemi. Nuk do e quaja të rëndom. Zoti Avari, gjatë se natyre, si pas jush, a mund të ndërhyjë politika për të mbyllur qështjen? Në jetim, a? Shiko, unë ju them vetëm kaqë, deputetët shqiptarë në rogat që marim, e kanë të pa mundur të luajnë bigjos në kazino. Ata nuk luajnë me lekët e djerës, me lekët e punës. Kaqë, këtu mbaron, shkove atje brënda, me 2 milion, sa marrë da 1 milion, se kam ide, se kanë rogën, nuk shkon do të luash atje bigjos, në këtë grupë. Imagino të shqipër t'i kanë dhe Europian, që ne aspirojnë në shkojmë të ata, të futen për kazino ku këtë plumi, pushka, që këtu bën bilancin. Dhe për mua, sigurisht, unë nuk parashikoj, nuk di që do vazhdoj nesë revanshi, po me sigurisht do vazhdoj, sepse aty e vrar njerës, ata nuk janë që do kojnë në ndimën e drejtsis, për të vënd drejtsin mënd, besoj që si që kanë bërë gjithë një larje sapesh, në qofë se prokuroria, pasen policin do kjenë prova zhvërtare, për të dhënë arrestin pa fat, e pasaj është ajo gjykata që vendosë, është një problem tjetë pasaj, sepse këtu frenohet që gjithësësi. Zote Martini, me që ke kapi pak si pikë, sepse Elvis Martinaj në këtë moment është pala e goditur, qëfar do të thotë, do të vazhdoj kjo luft si e shikoni ju, edhe në këndvështrimin e klientit tuaj? Është një luft që vazhdoj në raport me palen tjetëra, apo do të vendos drejtësia këtë qëfar ka ndodhur? Unë një që kam me Elvis Martinin, nuk e kam pa tjetë në luft me banë, asë ketë një banë. Ndi që meret me një biznes këgja... Fitim prurës. Fitim prurës. Da. Êshtë një biznes i cili, po themi vilorat e fatit, natyrisht nuk është një biznes që e bajnë intelektualitet. E bu kushdo, ha? Kushdo, nuk është një biznes. Nuk e bu kushdo? Jo, nuk e bu në kushdo, sepse ka një natyrë tjetër, dikush nuk luaz bëgjës, dikush nuk... Je ta ushtroj, për nuk dënë, nuk dënë me pa. Një pjëtë sinqerë, pëse ka asistua prapa një vrasje tjetër, ky Martinaj të... Enton Nikaj. Në qëse ishe këtu, unë sa po e thash. Êshtë një gjarje totalisht e filmuar dhe gjithuar. E kuptoj s'ka fatë, pëse ka asistua atje, pëse atje, u bë dy vrasje, dhe është rasisht, pëse? Pëse jo unë, pëse jo juve, pëse jo unë e profesor në Tiranë. Është pyetje shumë... Sigurisht që është pyetje... Pyetje gjatë... Pyetje që me qenë se ka qenë aty duhet jetë fajtor... E ka brënda përgjigjen, nuk e diskutoj. Jo rasisht... Po jo, për ne dy e mendojmë ndryshe përgjigjen. Ti mendojnë si policë, unë mendojnë si kërshë. Si policë dhe si zyrtarë... është datëm shumë i mendojnë... Dhe si pikëtarë, atje djallim zdo ishte për shumë.
është tjetër pjesë. As djali juaj besoj, nuk e di, e ke djali. Po nuk po bëjmë edukat morale këtu. Me sigurisht që jo. Është një pjesë tjetër në edukimin familjar dhe si prindër. Jemi në pozita të tjera, nuk kemi ardhur si prindër që të tregojmë vetëm edukat morale, si edukojmë fëmijët dhe çfarë edukojmë. Avokat, jemi këtu si avokat dhe ju si një zyrtar polici. Është qartë. Dhe në këtë pjesë nuk di që të ketë një tillë, nuk di unë sapo e thash. Nuk ka qenë përfshirë në një konflikt me dikën lokal. Po. Që tjetë i përfshirë, as me Mataj, as me dikë tjetër, dhe në këtë pjesë nuk di se çfarë konflikti duhet të ketë. Raportet ose i dëmtuar, qëndrimin e tij që lidhet me një person që e ka goditur dhe është i bindur totalisht që s'ka patur punë me të. Avokat. Nuk ka qenë Visma, nuk ka qenë Vis Martini objekti i tij. Po. Pra ka hyrë në një sherr që ai ka patur me disa persona të tjerë. Se çfarë qëndrimi do mbaj nesër me një person që e ka dëmtuar pa dashje ose pa dashje pa qenë kjo objektivi, është një pjesë që s'mund ta është një pa jo, kush kemi një lajm, kemi një lajm, të lutem, kemi një lajm që lidhet me ngjarjen sepse ka patur dyshime për 4 persona që kanë qenë pjesë e grupit të Ervin Matës, i katërti është Geldo Shpëtim Hoti dhe është pjesë e grupit komandos i katërti që nuk ishte identifikuar deri tani, është kapur në Kakavije, më thon informacione nga redaksia e lajmeve në Report TV. Dhe pikërisht i përfshirë në këtë ngjarje dhe as ka marrë gjithë komandon po dëgjoj. Pikërisht forca speciale nga Tirana janë nisur për ta marrë në Kakavije. Pra, më sa duhet një tentativë për të larguar. Keni pasur dieni sa persona ka kanë qenë? Nuk jeni i surprizuar nga kjo informacion, nuk ishit fare. Edhe i pyet zoti Martini për kuriozitet më shumë. Keni ditur se ka patur deputet në atë lokal? Jo, në informacionin tim nuk ka pasur deputet. Nuk ka pasur deputet. Ja. As persona të tjerë VIP, le të themi. Se jam kujtuar ta pyes që të jam korrekt ti jo informacion. Do të bëj pyetje avokatit. Jashtë opinion, jashtë. Në paktën në bazë bisedimit që keni pas me klientin tuaj, kush ka qenë personi që i ka dhënë ndihmën e parë Ervis Martina në kurës plevot, pra nga lokali që i ka transportuar në spitalin ushtarak? Ervis Martini ka ikë me taksi. Me taksi. Është një taksi evidentuar, është një taksi që është përballë me bilioneri që është aty. Një taksi bile se pyta kështu për informacion për ditë, është një taksi që mund të dedikohet një Fiat 500 nga ato me... Të mëdhal, pra jo me makinë e ti, se ne nga informacionet u folë si ku ishe shoferi që e priste jashtë. Ka shkur, një taksi, pikisht mini... Sepse ka të dhena që dy efektivit policis, një Durrësi dhe një Lezhës është shoqëruar në policinë e Tiranës dhe kanë dhënë shpjegime për shkak sepse e kanë transportuar në spitalin ushtarak dhe nuk kanë lejuar paktën efektiv të grupeve të operacioneve speciale që të bëjnë ndalimin e këtij personi. Prandaj të pyeta për të që ta sqarojmë. Avokat, kam përshtypjen që do të vinë shumë lehtë sepse shoferi i taksisë është pyetur nga policia. Nuk e di, po është person që është person, okay, shumë lehtë dëshmitari i ngjarjes. Dhe i pyetin në raport me këngëtarët e famshëm. Nga komunikimi me sigurisht, versioni juaj. Cilat kanë qenë, ka patur marrëdhënie shoqërore mes klientit tuaj dhe Elvana Gjatës? Jo. Fare, nuk njëheshin fare, asnjë kontakt? Jo, me dashurin e saj ka patur marrëdhënie të mira, korrekte dhe marrëdhënie të mira. Çdo të pra, njëhej me Ervin Matën? Po. Ervis Martina i kishte një uri dhe një shoqërore. Kishte një uri dhe marrëdhënie krejt normale, nuk mund të them se sa miqësore, po s'kan patur kur konflikte dhe kanë qenë marrëdhënie... Edhe gjatë mbrëmjes së djeshme nuk ka patur... Asnjë konflikt me të. As këmbim me as një lloj... To, sigurisht, kjo është versioni avokatit, nuk e di Poli, nëse ke diçka për të shtuar? Jo, kjo histori do më thënë më shumë të trishton edhe të vinë ashtu, sepse imaginohet do më thënë që këto ndodhin në mes të kryeqytetit. Shko, ti marim të gjitha alibi të Mirqena, alibin e avokatit, alibin do ngrej avokati Matajt, alibin e vetë, të gjitha palat në këtë punë do merren sepse normal luftojnë për mbijetesën e tyre. Ka një problem në gjithë këtë histori. Këta persona, qoftë edhe ka kemi për mbijetë. Jo, ata do kuptimin e mbijetesë çështjes, ka po mbijetesë juridike. Kështu siç ka ndalë armët sheshit edhe të jetës avokat s'ka ndonjë problem ajo. Dhe aty ka qenë gjithë të grupi komandave. Ai tidri, personi i dytë komandës që e arrestoi. Nga kush kishte frikë? Domethënë nga kush kishte frikë ai, nga kalimtarët në blok. Kështu që çfarë ndodh? Ndodh që të gjithë këta persona policia e njeh. Po. Edhe sikur Biles do kishte shpëtuar dhe jetë policia.
jetën atë idealit që u vrat, qafën e rrezikun e Martinit. Sikur kontroll rutin. A ke qenë njërë kontingent, qoftë edhe jashtë. Apo jo, është polici vjetër. Në makinë kontroll rutin, edhe ai vetë do mbaj armë me vete. Kur të shkoj te bloku, do shkoj pa armë, se e di që gjithmonë patrulla do të ketë një kontroll. Dhe këtë nuk flas vetëm për këtë. Flas për qindra të tjerë që qarkullojnë në Tiranë. Sepse ne jetojmë në rrugë. Unë të paktën, unë jetoj në rrugë. Në kuptimin e mirë fill të fjalës. Bashkë me Eltonin jetojmë në një lagj. Ka një panik social qytetar për këta njerëz që qarkullojnë me armë. Kjo ngjarje rrit panikun? Po si e rrit panikun? Ka filluar që tani anekdotat. I dashur do më të çosh te bloku të pim një gotë verë, e di që është trend. Të çoj po atje vdes. Do të thënë çfarë do ti bësh shumë nga për panik. Të ndodh në një lokal VIP të shtrenjt ku shkojnë. Merr shiko ti, do të merr shiko fejesën ose në datë 5 shkurt. Hap revistën Anabel. Po. Hap revistën Anabel të datës 5 shkurt që ka bërë Elvana Gjata bashkë me Matën, kanë bërë atë ceremoninë. 100 vetë. Këkjat. Linda Aram. Koçoko Gdhimën. Do shta ka vajtur për vajzën. Se shoqe. Linda Aram. Koçoko Gdhimën. Do të thënë gjithë qarë janë VIP-a të Shqipërisë kanë qenë tek vata. Jo, te kjo fejes, i këtë në fotografi të gjithë. Të vëre që përmundosh të kanalizosh edhe në raport me një mbështetje politike që ka një grup me grupin tjetër. Jemi në këto kushte që një grup mbështetet nga e majta dhe një grup mbështetet nga djatha? Jo, të dy grupet mbështetet nga qeveria. Dikur nuk kanë të majtë dhe të djatha. Kur them grupe, nuk duhet i qoj grupe. Të dy, përderisa Martina ju godit rëndë në biznesin e vetë, sa po erdhën këta rilindje në pushtet, dhe pasaj lullëzoj, pas kësaj, do më thënë, i reguloj punët, nuk ka asgjë, aty e hengri komandant i Shqipoj, sa ta të shunat që i urdroj Tahiri në regull, kaloj, u regulluat qështje, dhe këta të tjerët bizneset të mëdha, ndërko që Hollanda e ka të skiduar, Zodhja Varis, një komend të lutem edhe përsa i përket... Që këtu nuk ka të majtë të djathë, nuk ka të majtë të djathë, ata janë regull me punë të tyre, për ata s'ka rëndësi se qarë është majtë të djathë. Oke, Zodhja Varis, do të një komend edhe për qasjen, mënyrën se si është si edhe policia me këtë njarje. Me që se bërë të pytje, aty po të shikosh ato fotografit e qindë, ftuarve ketë super të djathë sa duash. Tek martesa... Tek fejesan që se mund të qarë. Si ka vepruar policia në këtë ngjarje? Dhe pse sipas jush shumë element të rrezikshëm ose edhe me namt nga njëherë, siç thot ajo shprehja e avokatit, më mirë nami se mirësuri. Po nami i këtyre njerëzve shumë i madh dhe ka një, besoj, bjem dakord poli apo jo, ka një nam pavarësisht se mund mos kenë bërë ato që thuhet, po nami është i madh. Si ka mundësi që policia nuk i kontrollon asnjëherë këta njerëz, sipas jush? Bashkëpunon me ta, apo qëfar? Unë mendoj që policia bënë ato kontrole dhe saj rutin, edhe sigurisht që është pa mundur që të shmangë dhe element veçantë që lëvizim e në marke paleje. Ta? Sigurisht ka ndodhë që edhe i ka ndaluar i në arrestuar. Unë e di të gjë që policia edhe ka frikë, policia në vazhdimësi, e? Ta? S'po e ndaloj këtu të këta që janë pushtetë, po në vazhdimësi. Pa? Policia nga njës të fuqishëm edhe ka patu frikë që ti ndaloj e të këtë armë. Nuk e di, dhe më zbëj do të akuzë direkte, por e di që unë personalisht nuk duhet bëj rolin e erojt. S'ma kanë djerë për ta. I ke ndaluar sa e ke dashë? S'ma kanë djerë, po ju themë. Ka dalë më kësa gjia atje në në këthestë. Bashkë me ato që është vrarë aji... Denis. Si e ka pa, Denis i dashuri e saj artistës. Denis Gina. Denis Gina. Ka dalë qalë nga makina. Se të mit, i dini problemet, i njifni. Unë sigurisht nuk mund njërë do të gjithë grupet të kriminalet të Tiranës. Ati e në kombinat. Kisha bërë një posë blokët personalisht. Edhe doli qalë aji maksi. Eri aty, që kemi drejtorë duke mu servilosur. Ndërkohë, Denis ishë matematikë brëna, i ka marrë veshtë të informacionë më pasë. Më kuptonë? Po, Denisin e kështë asistentë?
Ishte në makinë me të, unë dhe dira nuk është, shikot lutën, për bëj publika për të pa. Pa. Se kam shumë mlef me gjënë që është Shqipëri. Unë nuk e një fjatë të djallin, kush ishte. Këta që kisha unë me vete, të komisaratit, dy, e një fjatë shumë mirë dhe së më thanë gjë. A ju Trump sepse unë kërkova të kontrolloj makina, me i bez të vjetë ferishtë. Dhe doli avokatë, s'kishe pse derte, fund fundit, apo se këshu. Po do ikte, miru pafshin, një fjatë, do kontrolloj makina, s'kishe gjë, marot. E kontrolluat të... Jo, nuk o kontrolluat. Nuk o kontrolluat, pse jo, e së kontrolluat? Po erë avokati aty, filloj këshu, ja, unë e mendoj për një qarë spajtësore, këton, po më pasu mërë... Qëfar të regon kjo, që ne themi këta element të rezikshëm, që arkullojnë lirëshëm në kërë qytet, nuk, sa e që duan? Shiko, këtë gjë unë nuk duhet të themë, po që sigurisht edhe besoj, për rastet dhe çanta, edhe besoj. Edhe besoj, sepse kanë ushtruar shumë trysni, mbi së të kishtë asë një gjë, asë ministri, asë kryeministri, të hodha në rrugë, të mlutesh për punë. E kanë qip flikje, duha kanë në babalarë dhe nënat, nga kanë ardhur. Dhe na ishtë në të gjëndje, sot Shqipëria, kjo është asyreja, se i urrej njërës e Zotë. Të gjithi kanë urrej njërës e Zotë, njërës të haftë, se shofin rrezik për vetën e tyre. Dhe kjo është Shqipëria. Okej, okay, faleminderit zoti Avari, kemi një lidhje, më informoj me Gjirokastrën për të kuptuar në çfarë thana është ndaluar komandoja i dytë i kësaj historie, siç e thash, është Geldo Shpëtim Hoti pat nga të dhënat, është kapur në Kakavie. Piro Nase nga Gjirokastra në detaj, më mbrëmë Piro. Përshëndetje, në fakt Geldo Hoti është kapur në tentativë për të kaluar në shtetin grek dhe ngjarja ka ndodhur në orën 20 të mbrëmjes së sotme, ku policët kontrollorë të Kakavies në tentativë për të kaluar drejt shtetit grek e ka ndaluar Hotin, i cili është paraqitur normalisht me pasaportën e tij vetjake dhe pasi e kanë pyetur cili është qëllimi i daljes nga territori shqiptar, ai nuk është përgjigjur dhe në këto momente menjëherë ai është marrë nga dy policë të Kakavies, është shoqëruar në zyrën e shefit të policisë Kakavies dhe aty në fakt në bazë vetë të sistemi të kontrolit TIMS është zvulluar se personi në fjalë, pra Hoti është rezulton si person në kërkim nga policia shqiptare për rastin e djeshën pra të vrasjes së ndodhur në blok dhe rezulton që është personi i katërt pra që është në kërkim policor pra nga policia e Tiranës. Nuk ka bërë asnjë lloj rezistence në momentin e zbulimit të tij nga ana e kontrollorit të policisë të Kakavies, por që është vënë në dispozicion të kontrollorëve dhe të policisë të cilët e kanë, le të themi që pasi e kanë kontrolluar, i kanë bërë një kontroll fizik në ambjetet e brendshme të policisë të Kakavies, me njëherë e kanë, le të themi, e kanë izoluar dhe më pas e kanë quar në drejtim të komisariatit të policisë të Gjirokastrës, ku dhe është njoftuar, më pas është njoftuar policia e Tiranës dhe është para 35 minuta policia e Tiranës para një grup nga anë e policisë të Tiranës është nisur me urgjensë drejt Gjirokastrës për ta marrë dhe për ta çuar në drejtim të kryeqytetit. Aktualisht ai ndodhet në komisariatin e Gjirokastrës në masa të rrepta sigurie. Po në ka patur armë me vete Piro? Deri tani nuk më konfirmon që ka pasur arme vete, por që gjithsesi nuk ka shfaqur, le të themi, shenja agresiviteti apo shenja frike në momentin kur është kapur nga ana e policisë Kakavies, por që gjithsesi ka qenë, sipas informacione që unë kam siguruar, ka qenë bashkëpunues dhe nuk ka bërë asnjë lloj fare rezistence. Gjithsesi në fakt pritet rreth një orë gjysëm apo dy orë të mbri grupi gatshëm nga ana e policisë së Tiranës për ta marrë dhe për ta transportuar në drejtim të kryeqytetit. Ky ishte pra një, ishte, le të themi, që nuk e priste, le të themi, nga ana e policisë së Kakavies nuk e priste pra ardhjen e personit e Geraldo Hotit, nuk e pristin pra që të vinte dhe të kalonte në drejtim të Greqisë. Po gjithsesi ndoshta ka qenë vigjilenca mjaft e madhe e nyjes më të madhe kufitare në jug të vendit, pra e policëve të Kakavies. Faleminderit Piro për informacione përcjellë rreth kapjes pikërisht në tentativë për të larguar
nga Shqipëria drejt Greqisë, pikërisht Geldo Hotit, personit 4 që ka qenë si pjesë e grupit me sa duket të Ervin Matos. Avokat, do doja t'ju pyesja pak edhe për praninë e madhe të pronësit të policisë dje në spital. Për klientin duaj i cili shpragosur dhe për personin tjetër i plagosur, ishte i kërkese e vetë Martinajt për ka shumë prezencë policia, apo ka qenë janë masa që janë marë? Masat policisë nuk ka patrasi kërkese për i ti. Ju qëfar do kërkoni nga autoritetet drejtësisë nese, nga prokurorë, lirimin e ti? Absolutisht, vetëm të zbulojt vërtetën dhe gjenë nëse ka dhënë një lidhë sa do të vogël të përfshirë të ngjarjet, të proceduhet. Pra, cila është rruga juaj në raport me këtë ngjarje? Çfarë do kërkojë Ervis Martinaj edhe në raport me to? Të trajtohet tamam siç është viktimë në këtë ngjarje. Kjo është. Policia në vend që ta mbrojë dhe të kujdeset fikse si viktimë që ka hyrë në mes, nuk mund ta trajtojë atë si të akuzuar. Që do thotë ju do kërkoni edhe mbrojtje nga policia nesër? Nuk është nevojshme për klientin. S'ka nevojë të mbrojë, po ta trajtoj si viktimë, një person i plagosur që s'ka lidhje me ngjarjen, që s'ka patur armë, që s'ka qenë konflikt. Policia një pa. Dhe që është goditur, është i plagosur, është tentuar të vritet, pra dikush ka tentuar ta vrasë. Po. Dhe si tillë të trajtohet si viktimë, domethënë. Kjo është ajo që do të kërkoni nga organi akuzës. Ka diçka që nuk shkon në këtë histori, do thonë nga që nuk shkon. Në kuptimin duket qartë domethënë që viktimat janë pjesë palë e këti Martinaj. Mirë po nuk kuptoj, ndoshta më ndihmon edhe kolegu, pavarësisht se jam pak më i vjetër në kronik, nuk kuptoj zhdukje në ratisin e Matajt. Sepse autori, okej, është bodyguardi ti, cili ka qëlluar dhe është ratisur, a i po është në vetëbrojtjen e vetë, në kuptimin e instiktit. Mirë do bënte si shta kolonelit të dorzoj, sepse i do thënë... Mund të letëson të dhe vetët. Mund të letëson të dhe vetët, dhe ndoshta dhe zbarte dhe të vërtetën, sepse aja është pikërisht... Personi kapur në Gjirokastër është një dëshmitar okular, da? Eda është një dëshmitar okular. Dhe kë ka dashur tikur, nuk kuptoj largimin e biznesmenit, të tani po flasim derisat të ashu lidhë bëtuset, biznesmenit Mataj, i cili, do më thënë, jo vetëm së shdëmtua, përse duhet largohi aj? Vrasin e bëri bodyguardit shumë mirë, çdo biznesmen është bërë si motë. Se si pas shumë, si pas ju është poli, nga instikti i gazetarit, pas më një gazetarit. Si pas me jo, ose a i ka fri nga i diçka me madhe që mund të dërgaj timi, dhe dyta shumë normale edhe frika. Poli, të ta bëj pyetje drejt për drejt, nga gjithë përvojës të gazetarit. Kemi të bëjme i përprasit të dy grupeve Martini Mataj në këtë rast, apo jo? Unë mendoj që se bebi mund tjetë i vogël, mund tjetë dhe banal, po diçka ka qenë mbledhur, do më thënë, deri sa ka arritur deri. Oke, mirë, ndjekim kronikën e fundit që kemi përgatitur për sot, si e shprehur ministri Gjafaj për këtë ngjarje, si që thash, ngjarja ka ndodhur vetëm pak metra nga takimi ministrave të brëndshëm, një takim rajonal Mosgaboj, ku është pyetur dhe ministri Gjafaj, ndjekim si e shprehur. Mbrëmje ndeshme ka ndodhur një krim në një nga zonat më të sigurta të Tiranës. Çfarë masash do ketë nga ana e Ministrisë së Brendshme pas kësaj ngjarjeje? Besoj se përgjigje që dhash pak më lart është e vlefshme edhe për pyetjen tuaj. Kjo ishte përgjigje e Ministrit të Brendshëm Fatmir Gjafaj kur u pyet nga Report Televizion për ngjarjen që ndodhi mbrëmje në Ish Blok, ku vra një person dhe u plagosën tre të tjerë. Megjithatë, në përgjigjen e tij rreth situatës kriminale në vend dhe masa që po merr Ministria e Brendshme, Fatmir Gjafaj u shpreh se krimi ka karakter transnacional. Si përgjigje angazhimit, ai përmendi rezultatet e deritanishme, ndërsa paralajmëroi goditjen e grupeve të tjera kriminale në javët në vijim. Është fakt i njohur që në gati rreth 10-11 muaj të zhvillimit të këtij operacioni janë bërë rreth 19 operacione. Janë goditur 9 grupe kriminale konkrete, janë mbi 130 të arrestuar, si dhe janë rreth 17-18 milion euro të sekuestruara vetëm me këto grupe kriminale. Javët në vijim, ju do të shihni disa goditje grupesh kriminale në përfundim të hetimeve të zhvilluara në teritorin e Republikës Shqipërisë apo në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar.
Këto përgjigje të Xhafaj u dhanë në konferencën në takimin e ministrialit Bashkimi Evropian Ballkani Perëndimor për çështjet e brendshme, ku dy zyrtarë të tjerë u shprehen për sigurinë e Ballkanit dhe perspektivën për NBE. Komisioneri i Bashkimit Evropian Dimitris Avramopoulos foli për rikthimin e mundshëm të regjimit të vizave. Ne po monitorojmë situatën dhe është në monitorim për gjithë vendet dhe jo vetëm për Shqipërinë. Duhet ulet rreziku për emigracionin e palishëm. Mekanizmi i pezullimit të vizave nuk është vënë në lojë, por nëse ka një rritje të emigracionit me mbi 50% të emigracionit palishëm dhe ka refuzim të kthimit në vendlindje, atëherë ekziston edhe kjo mundësi. Një mundësi tjetër është edhe nëse ka cënim të sigurisë nga akte terroriste, edhe në këto raste kërkohet aplikimi vendosjes së mekanizmit të pezullimit të vizave. Për momentin nuk ka problem, por ne po monitorojmë situatën. Në takimin e këtij ministriali u nënshkruan tre marrëveshje bashkëpunimi që synojnë rritjen e sigurisë dhe ngushtimin e rrugëve të migracionit ilegal. Jemi në minutat e fundit, Elton, nëse kemi ndonjë të re zhvillim nga organi akuzës, ndonjë informacion që mund ta ndajmë publikun edhe për këtë kapje. Tani fakti që është arrestuar edhe një shkomando tjetër, kjo tregon që aty ka pas një organizim të mirëfillt për të matur forcat e dy grupeve, domethënë kush je ti dhe kush jam unë dhe hajde të shkarkojmë bateritë. Besoj se ka dhe persona të tjerë që janë shpallur në kërkim. Pra nuk jemi vetëm tek fakti që janë tre persona, ky është personi i katërt që tashmë është arrestuar, por ka dhe persona të tjerë. Pasi ende nuk po sqarohet mirë pozicioni i dy efektive të policisë, efektivit policisë Durrësit dhe efektivit policisë Lezhës, të cilët janë shoqëruar dhe po mbahen në. Po këta ndodheshin jashtë lokalit apo brenda? Këta ndodheshin jashtë. Ku janë kapur? Janë kapur në ambientet e spitalit ushtarak. Janë ndaluar, janë shoqëruar me pretendimin që nuk kanë lejuar forcat operacionale të marrin kontakt me të plagosurit Ervis Martinaj dhe personin tjetër. Çfarë thonë, kanë shkuar forcat speciale në spital dhe këta i kanë penguar? Po, kanë qenë me detyrë, me fjalë, kanë qenë me detyrë. Kanë qenë me detyrë forcat operacionale, por jo, forcat operacionale po këta kanë pasur detyra, të dy që i kanë penguar apo jo? Po. Se ku e gjetën, kur ajo, çau autoritetin. Se ta kanë qenë civil, sepse njëri është me shërbim në Lezhë, ndërsa tjetri është me shërbim në Durrës. Dhe është e paqartë prania e tyre në Tiranë, pikërisht në edhe direkt te spitali ushtarak. Kjo është që sot që mund të themi që nuk është folur për shumë persona të shoqëruar, sa ka qenë shoqëruar, ka edhe më tepër, besoj më tepër persona për që pritet të arrestohen. Nuk mund të them numra të sakt, por siç e evidentua edhe tani që është lëshuar një tjetër urdhër arresti dhe janë loguar emrat e këtyre personave në përpikat e kalimit kufitar në mënyrë që të mos largohen nga shteti. Fakt. Nuk besoj se kemi të bëjmë siç e tha dhe që përmendi Poli që Ervis Mata është nga kaq sa po kemi parë është i pafajshëm. Ervis Mata sigurisht që ka frikë, prandaj ka hikur, ka frikë se mund të zbulohet diçka më e madhe, sepse po dhe frikën e atë marrë është logjike. Denis tu po flasëm për një hetim që sapo ka nisur, ha. Dhe të gjitha do jenë në skaner. Po, do të veçojë fakti që ka marrë prokuroria, një më mirë këtë fakti që ka marrë vetë prokuroria e Tiranës, që vjen një prokuror me përvojë që vjen nga krimet e rënda, domethënë sepse mund të Oli shumë shkurt, do vazhdoi Vargu i kundërpërgjigjes këtu te kjo ngjarje. Te kjo ngjarje. Kam frikë se po, nëse nuk do ndërroj policia për të shpëtuar jetën nga të dy palët. Të dy, kjo është se asnjëherë nuk merret vesh si vetë puna. Po un kam frikë se do kemi ngjarje të tilla në gjithë Shqipërinë. Zoti Javari? Jo, rëndë ministri, njëherë jo për ta marrë në mbrojtje, çdo ministri i brendshëm sigurisht do jap shpresë për njerëzit se s'ka vdekje, s'ka s'është ky fundi. Shqipëria do vazhdoj, do punoj, do përpiqet edhe do vi dita që to që ndodhin, ndoshta pas vitesh nuk do ndodhin më. Për sa i përket është pjesa tjetër. Për policinë është një gjë shumë e rëndësishme sepse krimi pothuaj është i zbardhur. Por domethënë në kuptimin si ngjarje. Kjo është një ngjarje që mund të zbardhet pothuaj. Pa diskutim. Me gjithë rrethant që ka. Po, nëse prokuroria ka marrë shumë seriozisht probleme dhe kanë marrë nën influencën e fortë të Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian, por sidomos të Amerikës një. Me këto që po ndodhin, do ngri edhe institucion në Tiranë, do mbështesi luftën kundër krimit, dhe është shumë e rëndësishme. Besoj që do mrinë në hetime të rëndësishme për situatën, dhe në qoftë se hetimet do të jetë të pastra, të ndershme, pa ndërhyrje, politika nuk besoj do ndërhyj,
do të kurre në Afrika, nuk janë shumë trima në këto situatë, në këto gjëra, atëre një hershi, besoj, do të zbut edhe qështjen për revanshin. Pa. Do më ndërën për... Me qënë se ju kini frikë, do më ndërën... A do ketë nëse një hakmarje. Pa. Sepse janë vrar njërës, janë plakosu njërës. Në qofë se shteti vepronë, dhe ata pute pas sekurëve, 25 vjetë e 20 e ku e di unë, me burtë prieqëm, autori vrasjes, sigurisht pas e kjo punë zbutët edhe nuk do kjetë besoj revanshë si nuk i ndërëson në kujtë. Oke, okay, përpara se t'ia fjalën fundit avokatit, për ta saksuar, më informojnë në Elton që personin që ne thamë që është kapur në KKV-n nuk është komando, pra, Geldo Hoti i datëlindjes 81 nuk është pjesë e forcave komando. Deri tani nuk dihet, nuk e kam edhe unë të qartë përse u tha fillimisht që ishte pjesë e forcave speciale komando. Avokat, për ta mbyllur, çfarë prisni nga kjo gjithë kjo histori? Në informacionin tim nuk më rezulton që po Elvis Martini të ketë qenë i përfshirë në një grup kundër një grupi tjetër po? Ose të ketë patur konflikt me dikën në atë ngjarje. Po. Dhe si pasoj nuk mund të them vazhdim. Pra, e thashë në fillim fare që dëmtimet e ti kanë qenë të rastësishme, nuk ka qenë ai objektivi, dhe nuk ka qenë ai për të sarur, se për të hakmaru, se për të patur probleme me dikën në këtë rast. Në qartë. Kështu që nuk me dojë që është... Në raport me biznesin e ti, që si që tha dhe Poli, është një biznes miliona, ndoshta, miliona, nuk po thë miliona euro, po miliona lek, ka patur probleme shqetësime me biznesin e ti, klienti juaj? Në djenin të uaj? Raportet tila që lidhë me krimin dhe me probleme me kërcënime tila, jo. Jo. Ka skort këtë, Martini? E skort që ruan? Apo vetëm këtë bodyguard të roje? Nuk ka asnjë nga të apatikur. Ska, ska. I ka shok. Të gjithë këta, atre, nëse të flisin këtë rast, në këtë rast ka është përpjek të bëj në visë Martini në bodyguard në tyre. A i ka hyrë në konflikt dhe nuk ka qenë e për të mërë... Po ka pështypë në rutinë e përdiqme, thotë zotim Havari. Ka mbanë e skort? Nuk kam djeni që të kjetë e skort, sepse nuk kam njohë e kështë unë, nuk kam njohë e për të... E qartë, këta dy personat, njëri që ka humbur jetën dhe është plagos, nuk kanë qenë dhe nuk janë patikuar dhe asë punësur. Për një këthjelim për opinionin se u përhap një në media, dhe gati ishte si version gati i zyrtarizuar që viktima është hedhur, avokat mund është të randibon, është hedhur për para trupit. Për të mbrojtër. Për të mbrojtër, do më thënë. A ka qenë këtë version gjithë? Ka qenë versione që objektivi i sulmi ka qenë Elvis Martina edhe... Do më thënë, për të dhe të them prapë këtë pjesë. Jo, besoj e sjaruar. Jo, për të sjaruar. Falenderoj, avokat. Atër, në konflikt... U kësoj një legendë urbane që truproja dha jetën... është e kundër ta. Elvis Martini ka hyrë në mes për të shurë konfliktin. Janë në shetimi, në shetimi. Oke, falenderoj avokat për pranim tuaj dhe për qëndrimet e mbajtër, falenderoj dy kolegët për opinionet që tanë dhe zotin Havari për qoftë edhe për opinionet dhe ekspertizën e ti në fushën e policisë dhe rendit dhe sigurisë. Kemi ardhur në fund e misioni, munduar të zbardhim sa do pak, pa dyshim që është një ngjarje e rëndë që ndonë në mes të Tiranës, shpresojmë që edhe policia tjetë më efikasën në nërë që të paranalorën ngjarjet e tilla. Natë e mirë dhe mirë pafshim.